Përshëndetje miq të televizionit Shenja dhe emisionit Sport Mania, mirë se vini në një tjetër edicion. Fundjava ka sjell futboll interesant, derbi shqiptar dje në Shkup i ka takuar skuadrës së Shkupit që mund 1-0 ekipin e Shkëndijës. Vardari nuk arrin të shkojë më tej se një barazim pa gola në Strumicë përballë ekipit të fundit në renditje Bellasicës, ndërkohë nuk fiton Renova, mundet të rabot një qëki nga Akademia Pandevi. To do t'jen temat e bisedës sonte me mysafir të ftuar që do të diskutojmë, do flasim në përgjithësi edhe për ligën e parë dhe xhiron e 22-të, pa lënë anash pak edhe futbollin Shqipërisë dhe atë ndërkombëtar. Pa u mbërkohë, shkojmë për prezantimin e mysafirëve të ftuar sonte në studio me ne drejtori i skuadrës së Shkupit Ertan Demiri. Mirëmbrëmje Ertan, mirëseve. Mirëmbrëmje, të falënderoj për ftesën. Sigurisht që është mirë gjithmonë të jesh mysafir pas një fitore. Një përmisim i vogël, nuk jam drejtori. Mirë. Jam tim menaxheri. Mirë, mirë, tash gjithsesi është pranohet, ju i dini pozitat, ne nuk... Po, nuk dikë shohet. Po edhe ti nuk futesh aty ku nuk takon. Asnjëherë. Qartë, qartë. Menaxheri, po të qoftë edhe ekonomi të jetë mysafir, pas një fitore është gjithmonë mirë të flasësh. Ndjenja është e mirë, prej kaluan sa orë prej ditës djeshme. Tani edhe kokat janë më të qeta, janë 3 pikë të mbaja, normal kundër kampionit aktual dhe i cili e ka poshtu edhe kreun e tabelës. Por ne analizuam, punuam shumë mirë, u mobilizuam fort, fusha i tregojat, djemë besuan dhe në fund i përgëzoj për këtë paraqitje të mrekullueshme. Qartë, do flasim më vonë për këtë ndeshje, do të shkojmë me mysafirin tjetër në studio, është një tjetër ish-lojtar i Shkupit, tashi pak anësh ndoshta nga këto skuadra, por gjithsesi qëndron pranë futbollit Arment Nexhipi. Mirëmbrëmje, mirëserdhe. Mirëmbrëmje, mirëserdhe gjithë. Nuk të thash një pozicion, thash mos e huq. Nuk është problem. Përmirësohemi, ja? Po, po. Si shkon kjo periudha, dhe me thonë, besoj e thash mirë, nuk je në një klub i angazhuar, por gjithmonë Armendi është pranë futbolit, me futbolit. Po, pa tjetër është ashtu, ne merrem me gjithë klubet, detyrën e kemi të tillë që duhet bashkëpunojmë me gjitha klubet, si në vend ashtu dhe jashtë vendet. Si ka shkuar kjo periudhë? Ka janari ishte mirë për N11? Janari është pak problematik, pasi që nuk ka shumë futbolista që ju s'ka dona kontrata, ashtu që kishte ca transferat të vegjel, po besoj që vera dhe tjetë shumë maj mirë. Pajtojsh që klubet, lojtarë, të gjithë të përfshirë të futbolë jonë, pak ngecin në aspekt kësaj punës të menaxhmentit sportiv. Ti si jemi pak të vonuar? Jemi të vënuar jo vetëm në këtë aspekt, në shumë aspekte, në shumë drejtime tjera, po e dini gjithë shpresa do shta do të bëjt ndonjëherë më mirë, po do të punohet shumë që të arrijnë gjitha strukturat në klubet e tyre që tjetë çdo gjë në vendin e dur dhe besoj që nëse punohet, arrijet, po nëse vazhdo në këtë tempo si që është tani, do të ngecim të pire. Ishe të në Kosovë, ke përvoja tje, ke lojtur në Shqipëri, këtu në Maqedoni, dhe thuash diçka për këtë tash fillim që jemi duke folur, apo... Në regull është fakt se akoma s'është fitu bindja tek klubet, se duhet të marrin lojtarë nëpërmjet menaxherëve të tyre. Çdo herë klubi, ose lojtari, ose familje e lojtarit mundohen që të kapërcejnë menaxherin. Kurse është e kundërta, është shumë më kolaj, shumë më rahat për lojtarin nëse ka një menaxher suksesshëm, të cilit i ka dhënë besimin që ai të negocojë në emrin e tij. Ai duhet ta bëjë vetëm punën vetë, kurse menaxheri të mirret edhe me marketingun e tij, duhet mirret edhe me formën e tij, edhe me shëndetin e tij, edhe me gjetjen e skuadrës së re. Kështu që duhet kohë normal derisa ta kuptojnë si shtetet europiane apo botërore, të cilët secili e ka punën e vet. Unë kam zdje, kam thënë, kam përshypjen me ty Arment, e kam thënë njëherë një menaxher shqiptar i njohur, kalibri botëror, më ka thënë, pyeti ku i qojnë fëmijët kur së murën, ata prindet që duan të luajnë menaxherin. Dhe ishë fjalë shumë e shkur, për shumë fjalë ishë shumë dhe me thënë, sa? Kemi shumë prind që duan menaxher. Po, nuk e di, ata mendojnë ndryshe, pasi që e shofin ndryshe futbolin, ne e shofin ma me qëtësi, nga në aspektin profesional, një prins mund të shef të njëtën që e shofim ne, ne apo trajnerët, apo... Gjdo punëtor sportiv. Gjdo punëtor sportiv që është. Profesionisti lëndës. Po besoj që gjdo futbolist do të taket mendimi vetëm të loza në fushë, pun tjera të i mbaron menagjerit. Mere të jetër kush.
Uroj që gjërat të shkojnë mirë në këtë drejtim. Në pjesën tjetër studios gjithmonë të gatshëm ndjek bisedën dhe nuk përzihet pa i dhënë fjalën kolegu i redaksisë së Sportit Televizionit Shenja Aziz Saidi. Mirëmbrëma Aziz, mirë se erdhe. Mirëmbrëma Fatun, mirëmbrëma mysafirëve. Aziz, sigurisht kemi edhe materialet përgatitura, pa umur ko, çka ke në menyn tënde për sonte? Në menyn të parë është derbi që u zhvillua në Çair mes Shkupit dhe Shkëndijës dhe që u mbyll me fitore të Shkupianëve me golin e vetëm të Muharrem Bajramit. Ndjekim materialin e vim, si dhe deklaratet e Çatip Osmanit dhe Muharrem Bajramit pas ndeshjes. Festa, bardhe kaldër dhe derbi shqiptar për Shkupin, që fitoi Shkëndije në Çair me rezultat 1-0. Kampionët në fuqi erdhën në këtë ndeshje me shumë mungesa të rëndësishme, por që nuk e arsyeton përballë një Shkupi që u tregua mjaft i fortë dhe kërkues të golit dhe fitores me shumë raste. Në fillim tentoi Serginho dhe Broja, por që nuk arritën të konkretizojnë, ndërsa nga radhët e Shkëndijës rast kishte Emini, mirë po vetëm deri në duart e portierit Azizi. Në minutën e 29, braziliani Serginho ndalet në mënyrë të palejuar në zonën e rreptësisë nga Mici, ndërsa nga pika e bardhë, i sakt ishte Muharrem Bajrami për e përsi 1-0. Deri në fund të pjesës së parë, skuadra nga Çairi kishte edhe një rast tepër ideal për të dyfishuar rezultatin, por Ustabashi nuk shfrytëzoi shansin i vetëm përballë portierit Zauv, ndërsa nga ana tjetër, shtylla ndali tentimin e sulmuesit Fazli. Në pjesën e dytë, kampionët nuk prodhuan për asnjë moment lojën e tyre të mirë, me Eminin që u orvat të gjej golin në disa raste, por pa patur sukses, ndërsa Shkupi në minutat shtesë çoi topin në rjet edhe një herë me Angelovin, mirë po referi anuloi golin për pozicion jashtë loje. Gjithsesi, shifrat nuk ndryshuan deri në fërshëllimin e fundit të arbitrit, me Shkupin që ndali kampionët në Çair dhe mori fitore 3 pikë me plot merit. Kemi parë materialin nga stadiumi Çairit, ku përballen skuadrat e Shkupit dhe Shkëndijës, më shumë luftë se sa futboll në një teren të papërshtatshëm. Armand ke ndjekur ndeshjen, vendosi në fund një ndërprerje në një teren të tillë. Nuk besoj që mund të ishte ndryshe, a? Jemi mësuar të shohim të fushat tona. Ka një kohë gjatë që kemi për problemin e tillë me fushat. Gjithçka mund të lodhet aty përveç futbollit. Sidomos duke i ditë parasysh se si Los Shkëndija dhe Shkupi kanë një futbol atraktiv teknik, ndërsa në atë fushë nuk ka çka tregohet, pasi që është gjendja shumë e rëndë fushës. Me për atë arsye edhe mbaroi rezultati me një gol, vendosi gjithçka në këtë ndeshje dhe ishte një lojë e bukur e ashpër, luftë e madhe dhe mendoj se Shkupi pak më shumë deshtit fiton dhe qumat arritën fitova. Qartë, Ertan, në thot pak e ashpër në momente, besoj që kur mungojnë kushtet për bukuri, mbetet dueli, ja? Do bëjnë diçka në ndërgjim të vetarë. Shumë topat dyshim të cilët ishin të paparashikushëm për shkak fushës, edhe vinte deri tek, por mendoj se korekcia ka qenë shumë në nivel shumë të lartë, i përgëzoj futbolistët të dy skuadrave, për gjithat shpirt, luftarak, për dëshirën e madhe për fitu 3 pikë. Edhe Shkëndija dha më të mirën, ndeshjet fitoi deri në fund, e patë edhe vetë. Disa raste mërziteshin për arsye se lojtarët tonë ndonjëherë kishin ndonjë lëndim apo më duhet kërkonin ndrim, si për shembull edhe portieri, ai nuk din ti bëj atë gjëra, unë e njoh personalisht karakterin e tij. Dhe dëshirën nga dëshira e madhe për të fituar 3 pikë edhe shfrytëzoni edhe me to, do të them, është ata që nuk janë dëshirueshëm për skuadrën kundërshtare. Në fund, gjithsesi, tash fleti në cilësi të skuadrës vendase, ju ja arritët me një qëllimin, fole pak në fillim të misionit, por... Shqip një qëllimi arsyeton mjetet. Dëshira ishte shumë e madhe, mobilizimi, si që thash edhe në fillim, ishte në nivel shumë të lartë. Kemi punu shumë fort prej do të ndërlidhem me drejtorin që ishte mësafirë të kemi suni uf, prej, do më thonë, prej se ka ardhë trenjeri Jonimit Karan, ka ndodh, ka pas ndryshime si në kryesi, si në staf, ashtu edhe kemi vendosë bëjmë ndryshime edhe tek lojtarët. Gjë e cila po të regohet se është tani për tani shpresojmë të vazhdojë deri në fund, ne të vazhdojmë, kemi vazhdimësit, përmisojmë edhe më shumë, dhe
të arsyetojmë ato ndryshime që i bëm gjatë periudës dimit. Të Arment, një shkëndi që sezonin e kaluar fiton të bindshëm titullin e kampionit, sërisht është në vend të parë, por kur nuk shënon, nuk është ajo maqineria që shënon të sezonin e kaluar, mendojmë që ky është problemi që u vendos vetëm një gol të jep të 3 pikë Shkupit? Besoj që dihet problemi, shkaktari kryesor i shkëndis, ashtu si që ka Barcelona me Mesin, ashtu e ka dhe shkëndia me Ibrahimin. Besartit e dim gjithë që ka pasur një lëndim të rëndë. Ndoshta është zemra dhe fuqia më e fortë e shkëndijës. Ndërsa sot kishte një shkëndijë me shumë mungesa, nuk e di për çfarë arsye, disa kanë pas karton të verdh, ndërsa Alimi tjera, Murati mungoni në shkaku i kartonave. Ndërsa këta të tjerat filluan nga banka, mendoj që ishte pak. Agim Ibrahimi gjithë javën me virus, mendon që këto gjëra ndikuan te shkëndija? Po besoj që po, pasi me një ekip totalisht tjetër me 4 mungesa, 5 është ndryshe të lozët. Përsa ekipi i Shkupit ishte me motiv më të madh. Dhe besoj se për këtë arsye arrin të fitojnë, ndërsa Shkëndija me këto mungesa besoj që kishte një handicap shumë të madh për. Ju ndihmojnë mungesat e Shkëndijës realisht Erton? Unë mendoj se nuk ka shumë dallim, se skuadër serioze si është Shkëndija, ata i kanë 22 lojtarë apo më shumë, njëjti nivel. Tani u fut Ibrahim pjesë dytë. Ishin e u futet edhe juniori, u futën gjithë, por them përsëri, edhe Shkupi ka cilësitë e vetë, Shkupi tregoi personalitet jo vetëm në këtë ndeshje, tregoi personalitet edhe në ndeshjen e fundit të sezonit, gjysmë sezonit kaluar kundër Avotnishkit. Fituam me super lojë, fituam Akademia Pandevin, tani erdhi dhe fitoria kundër Shkëndis. Por më shumë shkoni në nën ndeshje pa shijuar disfatën. Falë Zotit, ashtu është, shpresojmë deri në fund, mos kemi disfata që të korim rezultate sa më të mira. Të Arment, mendon që Shkëndija mund të kjo disfat Nuk besoj që do ketë probleme. Shkëndija pasi që Vardari është ka probleme, do më thonë, në gjdo loj ka ndryshime të Vardari, ashtu si informacion edhe lojnë e tyre, për atë të regojnë edhe rezultatet. Pasi Vardari thashtë është veç më në vend tretë, e ka kaluar dhe Akademia Pander, pësoj një disfat madhe ndaj Renovës, ndaj Shkëndijës, dhe nuk e shoh që është konkurent ndaj Shkëndijës. Mendoj se nësi i kthejnë lojtarët Shkëndijës, do të vazhdojnë me tempën e... Gjerë, flasim më vonë, kur të vi rëndita tabelare, Aziz Saiti, materiali radhës vjen nga cila ndeshje? Kemi dy ndeshje në vim që u mbyllën me barazim pa gola, si në Strumicë mes Bellasicës dhe Vardarit që u mbyllën ndeshja pa gola, por edhe Renova me Makedonia Gjergje Petrovin u mbyllën me barazim 0-0. Ndjeki materialin në vim. Me barazim pa gola ka përfunduar takimin ndërmjet Renovës dhe Makedonia Gjergje Petrovit i vlefshëm për gjironin 22 në elitën e futbollit vendor. Ishin miqtë ata të cilët tentuan golin që në sekundet e para të ndeshjes, mirë po portieri Renovës Gjurić tregohet syqel. Në minutën e 48, miqtë kishin rast të mirë për të zhbllokuar shifrat, teksa portieri Gjurić dal pa problem goditjen e Bozhinovskit nga pika e bardhë. Deri në fund të dyja skuadrat u munduan që të gjejnë golin e fitores, mirë po rezultati mbeti i pandryshuar, me të dyja skuadrat të cilët nga ky takim marrin vetëm nga një pikë. Vardari nuk ka arritur të fitojë në transfertën në Strumicë ndaj Bellasicës, duke u ndalur me barazim pa gola. Për të dyja skuadrat ky ishte barazimi i tretë në këtë sezon, ndërsa për dallim nga ndeshja e fundit, në të dyja tjerat kishte gola, të cilat u mbyllën me rezultat identik 1-1. Nga barazimi në Strumicë përfitoi Akademia Pandevi që mundi Rabotnički në Shkup dhe që u barazua me pikë me Vardarin në renditjen tabelare. Vardarin xhiron e ardhshme e pret ndeshje e rëndësishme ku do të përballet me Shkupin. Futbolli luhet për gola, ata e zbukurojnë dhe 180 minuta, 90 në Tetov, 90 tjera në Strumicë, pa gol. Ertan, vështirë këta dy ndeshje, në fakt shkojmë me Bellasica, një Vardar që duket vërtet thar mendi më herët në probleme të thella, nuk arrin të fitoj përball një Bellasici që duket vështirë në fund tabelës. Është fakt që Vardari është i lënduar me gjithë ato problemet financiare, tani i ktheu
shumica në lojtare, por ata se kanë pasas fazën përgatitore të bashkë, s'kanë qenë të qetë. Të gjithë e dim që do thotë qetësia në ekip, qetësia në trunin, psikologjinë e lojtare, që ata ta fillojnë së fazën përgatitore pa probleme dhe të kenë vazhdimësi si në stërvitje, ashtu ndeshjet miqësore dhe të vijë deri tek finalizimin e kampionatit. Ato kanë shumë ndryshime, janë duke munduar me lojtarë shumë të rinj, por dihet liga me qëndrimin ndoshta nga jashtë duket se është jo kualitative, por në fakt është shumë ligë e rëndë apo e vështirë. Është dëshmuar edhe shumë nga lojtarë jashtë cilësor që kanë ardhur në shtetin tonë dhe nuk e kanë gjetë veten në këtë ligë. Qartë, Renova për mua është një befasi, them drejtën. Është një ndër skuadrat më të mira, kam respekt veçantë për këtë skuadër, por si duket edhe fat nuk kanë pasur këtë ditë. Makedonia Gjorgj Petrovi ja ka shkuar për një pikë dhe ja ka rritë qëllimit. Arment, e kam thënë në gjysmë sezonin vjeshtor, duket që përsëritet Renova, një skuadër që din të shashtisë veten. Fiton 4-0 Vardarin, dalet pa gola me Gjorgjin. Po, dje kam pas shumë shansa Renova, kam pa edhe sigurisht materialin, po kishin shumë shansa që nuk i realizuan dhe kjo është... Kur nuk shënon, maksimumi që merë është barazim pa gola. Barazim pa gola, po du të thëmë ndonjerë Luana dhe Fati, ashtu që në këtë ditë do më thonë Renova nuk ishte në të mirën që të fiton si në ndeshin me Vardarin. Vardarin e fituan shumë letë, ndoshta kanë mendua dhe në këtë mënyrë të ta fitojnë edhe Makedonien, po nuk doli ashtu. Do të koncentrohesh më shumë se sa me Vardarin që të arrish këtë fitore me ekipin më. Aspekti psikologjik që përmendi më herët Ertan Demiri. Gjithmonë ata skuadrat e kreu të motivojnë vetë. Në rastet e këtilla, këtu pak qalem, a? Është fakt që tani është bërë edhe liga disi është nda, shkendia tani vinë këta skuadrat tjera. Është fatkeqësi, për mua do ishte më mirë që të luftojmë 3 apo 4 skuadra për titull. Do ketë edhe tifozri, do ketë edhe mediatikisht ndoshta do përfshihemi edhe më tepër. Po shpresojmë vitet në vijim do stabilizohen edhe shumë skuadra të tjera dhe financiarisht do jemi edhe më të mirë që ta kërkojmë edhe ne bashkë me skuadra të tjera titullin pse jo. Qartë, titullin ndoshta do kërkoj edhe Rabotnishki që merr shumë lojtar, por nuk është në nivelin e duhur. Aziz, kemi materialin e radhës, na kanë mbetur edhe dy ndeshje. Sigurisht në krahasim me dy ndeshjet që kishim pa gola, në Shkup ka pasur gola kur Rabotnishki u mund nga Akademia Pandevi me rezultat 2-1, si dhe Sileksi në Kratov mundi po bëjden me rezultat minimal 1-0. Ndjekim kronikat në vim dhe rikthehemi sërish në studio. Sileksi më në fund ka gjetur rrugën deri tek fitoria e parë në gjysmë sezoni pranveror pasi të dielën poshtë pobedën e Prilepit me rezultat minimal 1-0. Pjesa e parë e takimit u mbyll me rjetë të paprekura, ndërsa në të 62-ën Aleksovski vendosi fatin e takimit duke shënuar nga pika e bardhë për fitoren 1-0 për ekipin nga Kretova. Me këtë triumf, Sileksi ngjitet në vendin e 7 në renditje me 24 pikë, ndërsa pobeda e Prilepit renditet e fundit me vetëm 18 pikë të grumbulluara. Pas humbjes në fundjavën e kaluar nga Shkupi, Akademia Pandevi rikthehet e fitoria, duke mundur Rabotnishki në transfert me rezultat 2-1. Zhblokimi rezultatit erdhe në fund të pjesës së parë kur Dorjev nga pika e bardhë shënon për e përsi 1-0 të miqve. Miq tentuan rjetën edhe gjatë pjesës së dytë me Milanovic, i cili në të 90-ën ngritë përsi në 2-0. Ndërsa në kohën shtesë, junior nga Gjuajtja e Lirë realizoi golin e nderit për vendasit. Pas kësaj fitore, Akademia Pandevi bën për vete pozitën e dytë në renditje me 39 pikë, ndërsa Rabotnishki zbret në vendin e 5 me 31 pikë të grumbulluara. Arment, një Rabotnishki me 10 përforcime, por që duket që nuk po i hynë në lojë. Është problem pira dhe të futbolist dhe t'i angazhosh edhe t'luan mënyrën se si duhet. Gjithë shka bën përvoja, atmosfera në një ekip, mendoj se është gabimisht ajo
punohet në atë mënyrë që të mirën komplet dhe të futbolist, ndërsa futbolistët që kanë luajt gjithësën sinorin e kalum, të nashkalohen. Mendoj se Rabotnički ka hynë në këtë ndeshje që mos ta humbas ndeshja, kurse si. Kur të hysh me këtë mendim, besoj që mund të humbësh ndeshje. Në fillim ja vështirëson vetes po. Po, ndërsa nëse hynë me një mendim që ta fitosh ndeshjen, mendoj se mund të arrish më lehtë se sa e kundërta e kësaj. Atë që bëri Akademia Pandev? Po, ishte një senzacion. Nuk e ka prit askush mendoj këtë rezultat, pasi që Pandevi humbi javën e kaluar nga Shkupi dhe gjithkush priste që do ta humbasë edhe këtë ndeshje. Po dori e kundërta. Futbolli është ky. Por atë është interesant. Kish për të thënë fjalën e vetë edhe skuadra e Pandevit në Shkup, vërtet. Patjetër, vetë klasifikimi i skuadrës Pandevit është e dyta. Vetë ajo tregon se ata kanë shumë cilësi. Them drejtën, ne prisnim në tabelën tonë se të ketë një surprizë, duke ja ditë se i ka super lojtar. Me neve edhe ata i them fati ishte i yni, edhe atje se ata patën disa lojtar të sëmur me grip dhe nuk ishin në moment. Kurse tani ata patjetër duheshin ta kërkojnë atë kiksin, them, atë dështimin që e patën kundër nesh që ata të nxirren kundër Rabotniçkit. Si duket Rabotniçki ka nënçmuar mbas asaj disfatës kundër nesh dhe ju ka ardhur si bumerang. Por sipas mua fjalëve që na erdhën neve Rabotniçki pjesën e dytë ka pas shumë të mirë. Po në fund disfata flet vetë dhe gjërat komplikohen për një skuadër që... Ose tek politika e tyne nuk do përzihet, se... Sa lojtarë morën. Sa do morën, si do morën, ajo është çështja e tyre. Ti menaxheri Shkupit... Ne do shohim tek obori janë. Qartë, si Lexit, një gol i mjafton për 3 pikë, për t'i dhënë vetes pak qëtësi. Po duket, javash, është duke marë fundin e saj, e pamë edhe kundër nesh, ishin shumë kalamoj ato, është mëse e vërtet, ata kanë probleme financiare, dhe fatkeqësisht, ato janë do ndahen dhe vitin tjetër do garojnë në ligën e ditë. Qartë, sigurisht, nëse nuk arrin të marrë pikët e mjaftueshme, liga e dytë është realitet. Aziz, kemi të gatshme të pash të shohim gjithë rezultatet, të hedhim një sy rezultateve të xhiros 22. Sigurisht Shkupi Shkëndija 1-0, Renova Makedonia Gjorçe Petrovi 0-0, Bellasica Vardari 0-0, Rabotnički Akademia Pandevi 1-2 dhe Sileksi Pobeda 1-0. Një rrëmbullaksim pas 22 xhirove të luajtura. Shkëndija vazhdon në kreun e tabelës me 47 pikë, duke u ndjekur nga Akademia Pandevi me 8 pikë më pak, 39, aq sa ka dhe Vardari në vendin e tretë. Shkupi bën lëvizje në vendin e katërt me 33 pikë, 6 më pak se vendi i tretë dhe 2 më shumë se Rabotnički në vendin e pestë. Renova vjen në 6-ta me 27 pikë, Sileksi në vendin e 7 me 24 pikë, duke lënë pas vetës Makedonia Gjorçe Petrovin me 23 pikë. Dy pozitët e fundit ndrojnë vendet, Bellasica del në vendin e 9 me 19 pikë, një më shumë se Pobeda në vendin e fundit me 18 pikë. Faleminderit Aziz, të komentojmë bashkërisht rënditjen tabelare. Arment, i kemi para vetes 22 xhiro. Është realisht në bazë të asaj që është treguar në bazë të forcës kjo rënditje? Mendoj që Shkupi duhet të ishte pak më lart prej nga fillimi i sezonit. Mendoj se gjithçka tjetër është në vendin e duhur. Vendin e duhur të them, po sipas letarve, kuadrat që kanë ekipet, pak më shumë habit Akademia Pandeve, pasi që kam përcjell disa herë këtë kuadrë dhe nuk e kam pa që mund tjetë edhe ashtë lartë në tabel, po besoj se në stinorin e para ta fituan shumë pikë dhe tash vjen më lehtë që t'luan në stinorin e dytë, më thonë në këtë pjesën tjetër të kampionatit. Shkupi besoj që do të ngritet edhe më lartë, përsa Rabotnički, si që thashtë dhe më herët, do të ketë shumë problem me letarët e marrë nga skuadra tjera. Besoj se këtu do të ketë në një ndryshim të vogër, jo edhe ashtë të marrë. Qartë, Ertan, 6 pik nga vendi i tretë, cili është përcaktimi Shkupit
të sulmoj vendin e tret, apo të shpresoj që rrëdhemi pandeftë? Realisht ne nuk kemi presion Europën, apo mbaruam si klub. Ne kemi projekt disa vjeqar, dhe përgatitemi dal nga dal për sezonin e ardhshëm, prej tani. Vetë shihni se kemi bërë një urë shumë të bukur me akademinë e shkollës tonë futbolli. I kthyem lojtarët, kemi shembull Fatis Ismailin, i cili tani është lojtar standard në skuadrën tonë. Këtë është një mbrojtës. Një mbrojtës i mirë, i cili nëse e krahason me lojtarin që ishte vitin e kaluar në vendin e atij, kishte pagën 10 fish më të madhe kurse ky jep. Dhe receta jonë është se lojtarë të cilët e respektojnë fanelën, lojtarët të cilët janë të klubit, janë rrit në këtë klub, duhet t'u jepet shans maksimale. 99% ato do e shfrytëzojnë këtë shans dhe do janë edhe falënderues, edhe një ditë do iken jashtë nëpërmjet këtij klubi. Ajo është motoja ime së bashku me drejtorin Omer Bunjakun dhe aksionerin kryesor Suat Alin. Jemi ul tani mos ta ndroj temën, jemi ul vitin para 6 muaj dhe kemi bë këtë plan. Do përqëndrojmë tek shkolla jonë e futbollit. Nëse nuk gjendet aty lojtar, do mundojmë që të marrim. Edhe vet besoj që rezultatet e tregojnë se ajo është një strategji e duhur, të cilën duhet i përmbajmë deri në fund. Qartë, faktikisht Shkupi nuk i hep vetes presion në aspekt ambicieve për Evropë. As pak nuk duhet krijohet as eufori pas këtyre rezultateve, ne do e marrim ndeshjen e radhës. Dje sot festuam, prej nesër fillon operacioni i quajtur Vardar. Qartë. Vardari përballet me Shkupin, ndërkohë e the më herët në luftën për titullin e kampionit, Arment Nexhipi nuk shef ndonjë rrezik. Po, njës... më herët nuk shoh ndonjë problem ose rrezik të madh, pasi që shifet që është dikon 8 pikë dallimi mes Shkëndijës. Shkëndija më duket se luan në stadiumin e tyre, brenda publikës së tyre dhe besoj që duhet të fiton pasi që i kthejnë edhe lojtarët që i kishte mungesë kundër Shkupit. Qartë. Fali. Dhe do të jetë gjithçka në sy të shojnë dhe tek derbi më i madh në vend, Vardari dhe Shkupi. Shkupi, siç thar tani, nuk kanë presion, ndoshta edhe për atë arsye fitojnë ndeshjet pa problem, ndërsa Rabotnički që i ka fut lojtarët në presion që duhet të arrinë vendin e tretë, ata janë tu ra nga tabela. Jo shohë shërin ambicieve të tyre. Pa. Nëse Shkëndijën e shek kampion, kush sipas ty duhet të jetë në pozita 2 dhe 3? Apo kush është më afër? Jo, këtë duam ne. Për momentin, sipas praktikës kësaj që shohim, Vardari dhe Akademia janë më afër, po gjithçka do të vendos nga kjo javë, nëse Shkupi arrin prapë të fitojë në ndeshjen me Vardarin, atëherë do të hynë në lojë për vend të dytë, mendoj. Qartë, më thonë, mund ngrejtë. Ndërkohë, Akademia Pandeve nuk është që të bënë për shqipje, nuk i ngjan të jetë nën kampion në fund, ha? Si pas opinionit tëndë? Po, kështu këtë kam fillu, nuk kam paramendu që mund t'jenë edhe kaq lartë në tabelë, ata për momentin janë, ashtu që besoj që duhet t'jenë brenda pozitave të tre të tabelës. Po... Ertan, për mbjetes, pobeda dhe nga dalë po ikë, kë shef... Besoj Bellasica dhe pobeda dhe janë këtë ligë dytë. Si mbas asaj edhe kuadrës që i pas, edhe ndeshjet që i kompojnë në përmjet edhe live, edhe në përmjet videove, nuk kanë ndonjë kualitet të më të lartë. Ndërkohë, ekipet më të rrezikuara mbeten për të baletash, më gjenë në Gjorgje Petrov si Lexi. Po, është realisht këta dy skuadra do luftojnë për baletash. Renova duket që ka shumë cilësi për të rrezikuar veten, ndoshta një seri këtë skuadrë shef edhe më lartë. Renova do jetë këtu, me Rabotničkin, me Neve, me Pandevin. Ndoshta Pandevi besoj që do e mbajt deri në fund këtë ritëm. Se dhe ata e kanë edhe kupën. Dhe me thonë nuk do jenë përqendruar plotësisht të kampionati. Dhe shof një prej këtyre 4 skuadrave edhe dalje në Evropë dhe njërë nga ne. Qartë. Paka shumë kjo është sa i përket ligës parë, 22 gjiro, shkonin për të fituar, kam përshtypjen edhe gjiron e radhës. Ne çdo ndeshje do shkojmë për të fituar. Do përgatitemi siç edhe ndeshjet tjera. Do kemi qetësinë në grup maksimale, siç edhe e kishim deri tani, dhe do provojmë ta vazhdojmë këtë seri të bukur.
Futbol është interesant, Arment. Dje, Shkupi i merë pikë Shkëndijës, 3 pikë, ta është javën arshme mund t'i bëjë shërbim. Më shumë i bëjë shërbim vetës, por po fitoj, dalë nga dalë i heqë një distancion kundrështare. Po, pa tjetër. Pra ndaj është futbol interesant. Nuk është interesant, do shumë interesant, po më shumë do t'a shëfë punën e vetë Shkupi, pasi që do hymë në garë për vendin e tretë, ku t'bije që delë në Evropë. Do t'jetë ndeshë interesante, pasi që edhe Vardari është forcu me disa lojtarë, po besoj që, si që thajrë tani më herët, nuk janë të gjithë në gjendjen e tyre fizike më të mirë. E bukura, fëton, falë, e bukura kampionatit Maqedonas është që nuk ka koalicioni shumë, se cila do luaj për veten deri në fund. E shpresoj vetëm të ketë sportivitet deri në fund. Edhe më herët nuk ka pas, por edhe këtë vit besoj që ajo që ka cilësia, ajo që ka dëshirë, do i arrijë qëllimin vet. Tash më hap një nën pyetje. Realisht është folur arbitrat, gabime, gjëra njerëzore, ne shohim që edhe VAR teknologjia sjell vendime diskutabile. 22 xhiro. Mendon që gjërat kanë shkuar realisht shumë korrekt? Mendoj janë shumë pozitive. Jam i befasuar në aspektin pozitiv për arbitrimin. Ndoshta duhet të jenë edhe pak më tolerant që ndeshja kemi folur edhe në emisionet e mëhershme. Mos ti referen çdo faull, çdo të lënë duel lojë. Duel lojë të ketë luftë, të ketë ritëm pak, për arsye se futbollistët tanë dhe publiku ja shohin pasojat asaj më vonë. Qartë, të lojë më burrore, do të thotë. Ata çunë të rit bëhen burrë. Është problem, pasi që mund vinë edhe lëndimet në këto fusha që kemi ne. Është edhe kjo është arsyeja që referat. Por në përgjithësi, Arment, e bukur është këtë që thotë Ertani, se nëse shikojmë për rreth Shqipëri, Kosovë, sado që të kritikojë dikush, vërtet po shohim një kampionat shumë korrekt dhe arbitrat po mundohen të bëjnë më të mirën. Nuk duhet ta mendojmë një gjë të tillë, po ja, vinë edhe këto gjana që nuk kanë të bëjnë me futbollin. Edhe unë jam me të njëjtin mendim me Ertanin se gjithçka është shkuar në rregull në këtë drejtim. Arbitrat, klubet ndërmjet veti nuk kanë bashkëpunime që ta do tolerosh këtë, do të bësh nder aty. Nuk kam has, nuk kam dëgju deri tash një problem të tillë këto dy vite të kampionatit fundit. Kjo është një pozitiv shumë e madhe. Nërsa dhe referat, arbitrat kanë bë punën e tyre më smiri, atë sa i kanë përcjellë futbolin, do më thonë, vendorë këtu të me. Qartë, paka shumë, kjo është të tëra, se përket pjesë së parë, emisioni Sportmania për sonde, 22 xhiro janë mbyllur, ka të luatën dhe futbol, dhe ne gjithsesi do jemi në hap me çdo ndodhi. Do bëjmë një ndërprerje apo një shkëputje publicitare për të rikthyer në pjesën e dytë, të flasim pak për ndërprerjen e kampionatit elitar në Shqipëri, pikërisht shkaku i problemeve të mbrëmshme, dhe më pas pak prekim edhe futbolin evropian. Publicitet.